Një statuje drunjtë e presidentit amerikan Donald Trump u doq të enjtë në Sloveni, vendlindjen e bashkëshortes së tij Melania. Konstruksioni rreth 8 metra i lartë u ngrit vitin e kaluar në një fshat në Slovenin verilindore dhe tregonte Trumpin me stilin e tij të famshëm të flokëve, me kostum blu, këmishë të bardhë dhe një kollare të gjatë të kuqe. Krau i djathtë i tij ishte i ngritur si ai i statujës së lirisë në New York. Policia slovene është vënë tani në kërkim të zjarrvënësve, edhe pse konstruksioni u bë shumë shpejt një atraksion turistik. Disa nga fshatarët ishin të pakënaqur me pamjen e tij dhe kishin premtuar se do ta dihnin për Halloween. Ndaj statuja u zhvendos në një tjetër fshat. Sipas Milan Balazic, kryebashkiak i Moravçës, ku statuja përfundoi, nuk dihen arsyet pse ajo u doq. Ai tha se djegja e statujës është simbol i intolerancës kundrejt projekteve artistike në shoqëri. Kjo nuk ishte hera e parë në Sloveni që një pjesëtar i familjes Trump gdhëndet në dru. Një skulptur e zonjës së parë Melania, po prej druri, u vendos në qytetin e saj të lindjes, Sevnica, qershorin e kaluar. Për Melanian ka ndjenja të ndryshme në Sloveni, ku shpresat se ajo do të promovonte vendin e saj piktoresk, pasi Trump mori detyrën, ishin të shumta. Por ajo rrallë herë ka përmendur Slovenin në shfaqjet e saj publike dhe nuk e ka vizituar vendin që nga inaugurimi i Trump.